Delegatet e Partisë Republikane fillojnë takimin këtë javë në Sharlot të Karolinës së Veriut, ku pritet të emërojnë presidentin Donald Trump si kandidatin e tyre në garën kundër ishten presidentit Joe Biden në zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Presidenti Trump, i cili po ndeshet me një ekonomi në vështirësi, protestat të vazhdueshme kundër padrejtësive sociale dhe rrethore dhe me kritika mbi përgjigjen e tij ndaj pandemisë së koronavirusit që ka shkaktuar vdekjen e më shumë se 176,000 amerikanëve, ndodhet pas demokratit Joe Biden në shumicën e sondazheve kombëtare. Të dielën, shefi I personelit të shtëpisë së bardhë, Mark Meadows, megjithatë, vlerësoi etikën e punës së presidentit në përgatitjen e fushatës për një mandat të dytë. This president each and every day is not only well prepped, but does more than Presidenti çdo ditë jo vetëm që është përgatitur mirë, por bën më shumë se çdo president që un kam studiuar e lexuar. Lidhur me përpjekjet për të quar përpara agjendat kritike për punëtorët amerikan. Critical agendas for the hardworking American people on Main Street. Ndërkohë sfiduesi I zotit Trump, demokrati Joe Biden, bëri histori javën e kaluar duke emëruar senatoren Kamala Harris si kandidate për nën presidente. Harris është gruaja e parë afrikano-amerikane dhe aziatiko-amerikane që merr këtë lloj emërimi. Dhe zëvendës menaxherja e ekipit elektoral, Kate Bedingfield, thotë se zoti Biden është I përqendruar në përfshirjen e të gjithëve dhe premtimin për të shëruar vendin që po lufton me pandeminë e koronavirusit. Si president, Joe Biden do të jetë në gjendje të bashkojë njerëzit, të bëjnë ndryshime domethënse, të ndihmojë njerëzit në nevojë dhe bizneset e vogla që po dëmtojnë familjet e shtresës punëtore. Rreth 336 nga më shumë se 2400 delegatët republikan do të jenë të pranishëm sot në Charlotte, ndërsa në ditët në vazhdim Partia Republikane do të zhvillojë të gjitha aktivitetet përmes platformave virtuale. Antarë të familjes së presidentit Trump do të mbajnë fjalime këtë javë, përfshirë zonjën e parë Melania Trump. Presidenti pritet të paraqitet çdo natë dhe të njëjtën ai do të pranojë zyrtarisht emrimin e partisë me një fjalim nga shtëpia e bardhë.